Ato na erë pak nërësit e emocionet tjera që mundoj me i pas në qip. Po për dikë është ma e vështirë ti shprej pak nërësit tek partneri ose tek partnerja. Si do t'a udhëzoni të veprojnë këta persona që kanë vështërsi të shprejes emocioneve të thella të tyre? Jo të gjitha rrim, fillimisht me kuptu që ka pëndjejmë, që farë emocione kemi, ma ndeje kemi shumë të vështirë kër vjen puna me i shprej, disa njerë thjesht janë më të ndrojtën edhe më të mbyllt në këtë aspekt e kanë vështirë me i thonë ato që i ndjejnë, por gjithmonë mendojeni pak edhe vetën, sepse nëse po lëndojeni për personit të dashur, thjesht për shkak se nuk po arrini me gjithë një mënyrë që shme e thonë, është diçka e keqe që po i bëni vetës, është një damë, është një gjuna që ja... Një pjesë e fajit është edhe e të ju, pra. Pa tjetër. Kur gjë, nuk është fundi botës, edhe nëse e ndojmë një diçka të keqe që po e ndjejmë, thjesht nështë ajo... Momenti ku na hapimi me tjetrin, bën që tjetrin me na kuptu ma shumë dhe kjo mundet mu kam pika ku na e zgjedhim një situatë, që farë dhe qofta jo. Mirë, me kalimin e viteve të dy partneret gradualisht mësojnë. Frika mos pe hum partnerin ajo që i bën me ndrytë të ndjenjat, mos keni frikë, lejon një vetën të lirë me i shprej krejt ato qka ju jene edhe kush jene. Sepse më mirë, pra do të definohet gjithë shka, në qovë se një partneritet mund të vazhdoj ose mund të mos vazhdoj bazuar në mirë kuptimin që dha ketë njëri tjetëri për ndjenjate njëri tjetëri. Pikrish, na duhet me njoftë sakt kush jemi, me njoftë njëni tjetëri dhe mande me pas apo përshtatëmi. Nëse na ndrydhemi, nuk e lejon vetëm me u shprej kush jemi na, mundet me edhe me jetu, një jeton me dikë, po s'kemi përjetu lumëturinë të qenurit i lirë dhe të qenurit vetja. Dhe nuk ja vlen me qenë një lidhje përjetësish nëse na jetojmë të izolum prej edhe të blokum për emocionet që na mundet me i pas, ose që ka të bëjmë me neve. Kjo do të ishte një këshillë mirë, sidomos për çiftet e reja, të cilët janë në fillim të një lidhje. Po çka tjetër do t'i udhëzonit, sidomos çiftet në fillimet e lidhjeve të tyre? Ta përjetojnë dashurinë, e shoh që çiftet shpesh e marrin me shumë presion, e marrin me stres idenë me qenë një lidhje, gjithmonë e kanë atë idenë me hime një lidhje, me mendu për gjithë jetën, krijojnë imazhin, sidomos moshën e adoleshencës, personi që i pëlqen, me to fillon edhe imagjinon shumë, sepse imagjinata është në kulminacion në këtë moshë, edhe imagjinon familjen, ndërtimin e familjes edhe lindjen e fëmijëve, gjithçka tjetër e planifikon. Krijë këto imazhe, nëse kjo lidhje që fillon në adoleshencë nuk vazhdohet, na shkaktojnë lëndime shumë të mëdha, sepse na është lëndu përveç asaj që ka kemi përjetu këtu edhe tash, edhe ideja për të ardhme, na ka humbë shpresa dhe na shprish ajo imazhi, ajo fotografia që na mendjen tonë e kemi ndërtu. Kështu që jetoni në momentin, investoni në dashurinë, përjetoni sa më shumë ato momentet, sepse nështë me të vërtet atë dashurinë e adoleshencës, atë pasionin e nivelin e dashurisë është pak ma fështirë kur rritesh me përjetu njëtën formë. Dhe gjërat ndryshojnë me vite. Këshilla, ju nevojitën edhe çifteve të cilët kanë qenë së bashku për vite të tëra, ku ndjenjat e fortat e dashurisë ndoshta fillojnë të zbehen. Cilat do të ishin udhëzimet për këto momente të këtyre lidhjeve? Se cila lidhje konsumohet me kalimin e viteve, por ajo që ka ndodhë, nëse me të vërtet kemi pas një dashuri, nuk humbet dashuria. Ndoshta njerëzit ndryshojnë gjatë kalimit viteve, ndoshta ndryshojnë shijet, ndryshojnë situatat, ndryshojnë në profesion.